Thank you.
Bazan Bogdani, muzica Astrida Lipi, execută în grupii Valove, soliste 1, Ersheila Bogdani. Thank you.
nana e fori bocker moi ker sole hile men pie fel sunde moi sunde o te fondi postane se oia moi melole hey ho paia tana di nana e bocker moi ker sole hile men pie fel sunde. Thank you.
Ersela, si do dukën valët e babizanit, lutem? Mua më pëlqen ato, ishin shumë të bukura dhe mua më bën shumë për të qeshur. Cilat pëlqeu më shumë nga të dy valët, Ersela? Muzika të them se të dyja më pëlqyen. Po ty sikur ajo kapele e Erisit ka pëlqyer ti shumë ty ti e bën të dalin dita. Ajo ishte shumë e bukur. Dhe tani përfitojm nga rasti të thrasim edhe emën, të na japë një përshtypje rreth valëve që i parë në koncert më rëm, i ndoqim edhe bashkarisht këtu në urdhëronin. Valët kaluan shumë mirë më rëm, krijuan një atmosferë shumë të freskët, gazmore, edhe ajo solistja Lindita që kishte Iriqin e interpretoi shumë mirë figurën e Iriqit, me shumë elegancë, me plastik shumë të mirë, edhe valje e burave ishte e goditur. Do me thëmë, në atë koncert, të dy valve t'ingulluan shumë të freskët. Me këtë rast, i urojmë Babizanit, që urojmë? Suksese! Urojmë dhe sukseset më të ishë. Ju falim dhejt. Thank you.
Mandriçka, mandriçka, mandri. Një nas ku hitim nga ty, e kam tani, e kam tani. Ishë vratë